Pas njëzët ditëve në të cilat partit të politike dhe koalicionet e prezentuan oferten e tyre para qytetarve. Në mesnat përfundoj fushata zdjedhore dhe filloj heshtja zdjedhore para zdjedhjeve lokale të sëdjeles. Regullat për heshtja në zdjedhore vlen nga 16-tëtori, deri më 17-tëtor në orën 19-tëmdhjet. Agencia për shërbime mediatike audio dhe audio-vizuale. Njoftoj se gjatë heshtjes mediat vazhdojnë të raportojnë për procesin e zdjedhjeve por ndalohen të gjitha format e prezantimit mediatik zgjedhore të pjesmarzve në fushat zgjedhore. Si pas kodit zgjedhore, shkelje e heshtje zgjedhore konsiderohet transmitimi gjdo informacioni, fotografie, materiali audio dhe audio-vizual në lidhje me pjesmarsit në zgjedhje. Gjdo forme raportimit mediatik që është hapur ose fshehurazi në funksion të dikuit, fushat dhe mund të ndikoj në vendimin e votuezve, të dhëna që zbulojnë identitetin e subjekteve politike, ose individve të përfshirë në incidente ose paragullësi në ditën e zgjedhjeve, si dhe deklaratan nga kandidatët në procesin zgjedhor, nga përfajtsuesit e partive politike dhe zgjurtar aktual në pushtet. Të drejten e votës e ka 1.824.864 qytetar të regjistruar në listën zgjedhore. Në zgjedhjet lokale 2021, Për her të par, futet pajisja për identifikimin biometrik të votuesve në procesin e votimit. Si pas Komisioni Shtetror Zdjedorë, kjo do t'i përmirsoj zgjedhjet në tërsi dhe do të siguroj barazit të votuesve, bazuar në parimin një votues një vot. Për shkak të pandemis me koronavirusin, votimi edhe në këto zgjedhje si edhe në ato të më parshmet do të bëhet si pas protokolleve të sigurisë për mbrojtje në shëndetit të qytetarve. Komisioni shtetrori zgjedhjeve rezultatet e para të zgjedhjeve lokale të marra në mënyr elektronike nga Komisionet Komunale Zgjedhore. I publikon në mënyr të një pas njëshme, ndërsa rezultatet bazuar në të dhenat nga proces verbalet e Komisioneve Zgjedhore Komunale, brenda 12 orve pas përfundimit të zgjedhjeve.